أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فلندريم دريمة تتكوين بدم الله عز وجل صلوات السلام محمد عليه الصلاة والسلام باشا تمشير عز وجل وعلى چوه بيتا فامير التي شوقت تي سنچر بسيك ذا بيجي ثتا چا پسون درديتنا جوكيمت تدور الله زر دموتر امين cikën e ligjëratave meditime kuranore. Dhe kjo është ligjërata e tretë me radhë në lidhje me meditimet, mësimet dhe porosit nga ajeti i surës El-Baqara, yes'alunaka 'anil khamri wal maisir. Të pyesin ty për verën dhe lojrat e fatit apo bigjozin. Dhe ku kuptohet, jemi duke nxjerr dhe shkoqit meditime nga pjesa e parë e këtij ajeti e fjalës Allahut Azza wa Jall. Kemi mbetur tek çështja se pse Zoti Xheluala zbriti ajete, do thotë, në mënyrë graduale për ta ndaluar përdorimin e verës, për shkak se pirja e verës ishte mishruar dhe ishte bërë traditë dhe zakon i madh. Do thotë, në kohën e atëhershme, çështja e dytë ishin, do thotë, të lidhë shumë me të si në pirje, po ashtu edhe në biznis. Çështja tjetër është se ndryshimi i zakoneve, do thotë, që ka qenë zakon periudhë gatë, nuk është lehtë të ndryshohet. Andaj Allahu e ka përdorur metodologjinë e gradualitetit në ndryshimin e këtij harami apo largimin e këtij harami, këtij gjunoje të madh. Nuk ka dyshim që pirja e alkoolit, do thotë, ka dëme të mëdha. Me pyetja edhe atë që e konsumon, edhe ai është në gjendje me të cek, ndoshta 5 apo edhe më shumë dëme. Dhe këto dëme të alkoolit, do thotë, janë shumë aspekte. Aspekti i besimit, aspekti i raportit familjar, aspekti i pasurisë, aspekti i shoqërisë, vendit ku jeton, vendit ku frekuenton, do thotë, ka dëme të njëpasnjëshme. Të cilat dëmët mund t'i, ndoshta t'i radhisim edhe 50 prej tyre. Prej dëmëve kryesore që i kanë shkoqit dhe i kanë nxjerrë ulemaja të alkoolit, është e para prej tyre, pirja e alkoolit pengon nga kujtimi i Allahut Azza wa Xhel, nga dhikri, nga përmendja e Zotit Xhelle Uala. Pirja e alkoolit të pengon edhe nga falja e namazit, nga se njeriu kur është impit, kur s'ka logjik, kur ju ka mbulu truri me alkohol, e ka vështirë t'i dalloj kuatë namazit, t'i dalloj rekatet, edhe të kontrolloj vetën e ti se çfarë flet në namaz. Konsumimi i alkoholit shpesher edhe shumicën e radhave, dhe thot, nxit në punë të këqija, punë të neverishme, ofendimin e njerëzve, rrahjen e tyre, familjes, grujës, e vladve, pastaj problemeve në rrugë, edhe shumë çështje të tjera. Gjithashtu shkakton armiqësi, do thot, mesin e atyre që përdoren, sasa njerëzit flasin gjëra që ndoshta s'kan bënë me realitet. Kur ti kaloje epimia, nuk e di se çfarë ka thënë dhe çfarë ka vepruar Allahu në rrugë. Gjithashtu shkakton pirja e alkoolit, shkakton betime të rrejshme. Njeriu është në gjendje me u betu, me fol gjëra të cilat s'kan ndoshta të bëjnë me realitetin, është gjenje me u betu në Allahun, realisht kjo betim është gënjeshtër, nëzit dhe thot me një masi mburje në nëshmim të njerëzve. Gjithashtu, shka është ma keqa, shka këton lërgimin e mendjes, paksimin e zgjuarësis, paksimin e, dhe thot, kontrolimit të vetvetes. Gjithashtu, shkatron edhe pasurin, nga se njerëzit që e përdorin alkoholin, sidomos në kalumën, kanë shikuar alkoolin, thotë, me çmime maramense, me çmime të larta, me vetëm qëllim që mos ta ulin veten para njerëzve se shiko ki çfarë çmimi i tult e blen, këtë verë, këtë alkool, apo këtë pije alkoolike. Pra, ja kanë gjengje me bë, harxhu pasurinë vesh me dal para njerëzve me thonë që unë kam bler alkohol me çmim të shtrejt. Gjithashtu, ai që përdor alkoholin dhe mbetet i dehur dhe i mpir, i tilli, do thot, i shfaqet
dhe thot për buzjeve nga njerëzit, në nëshmimet nga njerëzit, gjithashtu shkakton konsumimi alkoholi probleme në zemër, mushkni, mëlqi, pankreas, sjell shpesh herë kancer, tuberkuloz, edhe gjërat e tjera të cilat do thot i kanë cek mjekët, nga se kjo nuk është nështë fushë e jone të flasim rësaj, po që i kanë shkoshit ulemoja nga një mjek specialist të besushum për i demeve të thot aspektin trupor të përdorimit të alkoholit. Andaj, gjithashtu, kanë thonë ulemoja të thot mjekët që pirës e alkoholit një farforme më njërë indirekte, shkakton edhe dëmë edhe tek pasarësi ti, qoftë dopsimin e spermës, apo edhe gjërat e tjera. Allah në rusë cilat, konsumusi e alkoholit në fillim do shta nuk i kujton, nuk e ka derë për to, po me kalimin e kohës këto çështje dhe këto gjëra i kushtojnë atij Allah në rujt. Gjithashtu e kanë përdorë në kalumën ku kanë dasht me i marë njerëz dhe fjalë informata, i kanë dhënë me pi derisa kanë humbë kontrollin, dhe pastaj kur e humbë kontrollin njeri nuk din me mbajt sekret dhe është në gjenje me shpalos të gjitha sekretet familjare, ekspozimin e gjërave të turshme, ndoshta edhe çështjet e do thotë edhe do thotë zbulimi i avretit, ka kontroll njeriu për këtë arsye. Njeriu që dëshiron prej dikujt, ndoshta me nxjerr informacione, do thotë shpesh herë gjën që i servon alkool derisa do thotë ai të mos e vrejë që është mbir dhe pastaj i servon prapë derisa ti mbulohet mendja dhe të flas gjëra të cilat ndoshta aty do të kushtojnë me jetë nëse flet zbulimin e sekreteve familjare, punëve të tjera dhe kështu me radhë. Për të syje, ka në hadith vërtet që ka shenë me në Tirmidhiu në sunën e ti, se ka thënë alayhi salatu wasalam, Allahu azza wa jalla ka mallku pijen alkoolike, e ka mallku atë që e pi alkoolin, e ka mallku atë që e shërben alkoolin, e ka mallku Allahu atë që e shet alkoolin, e ka mallku Allahu atë që e blen alkoolin, e ka mallku Allahu atë që e shtrydh alkoolin, e ka mallku Allahu atë për të cilën shtrydhet ky alkool, e ka mallku Allahu bartësin e alkoolit, e ka mallku Allahu atë tek i cili bartet ky alkool, e ka mallku Allahu azza wa jalla edhe atë që e han paran që është fituar nga alkooli, Allahu na ruajt. Andaj shikoni gjithë këto mallkime dhe shikoni dhe thot se sa njerëz përfshihen në këtë haram, ai që e pin, e konsumon, e shtrydh, e bart, e shet, fiton prej saj, të gjithë janë të mallkuar tek Allahu azza wa jalla nga dëgjuar Resulullah sallallahu alaihi wasallam, edhe nëse Allahu të mallkon, çfarë lumturie për ti. Nëse Allahu të mallkon, çfarë bereqeti ti për atë familjen tonë, jetën tonë e nderuari, Allah. Ibn Abi Dunya tregon se një herë kaloi pra një njeri i cili ishte i dehur, i pir, dhe Allah në rujt, i tili ishte duke urinuar mbi dorën e tij. Dhe pastaj pas urinimit e fshin të fityrën e ti. Një farforme dëshonë të të lahi pastrohoj me urinën e ti, Allah në rojtë. Dhe dhe të i bëneve dunja më kujtu një fjale poetit në këtë rast, që koni deri në fargjenje e ka pru konsumimi i pijeve alkoholike dhe alkoholit. Dhe të më kujtu një fjale poetit, i cili thot, a nuk është vërtet dunjoja si vera e vjetër, thot alkoholi, që ata të cilët e shërbyen deshën të ngjallin dashamirësi, por kur e shërbyen mes vete verën alkoolin, u nxit urrëtia e madhe. Dhe dashamirësia që ata e kishin synim dhe menduan se do të jetë ashtu, u kthyen në armiqësi gjigante dhe urrëtie gjigante. Gjithashtu tregon një mjek gjerman, thotë më mbill në gjysmën e barëve, do thot ilaçeve ku konsumohet alkooli. Dhe do thot më mbill në do thot gjysmën e barëve, ku tim fjalës vendeve ku konsumohet alkooli. Thot edhe unë ju garantoj, do thot mbylljen e gjysmës së spitaleve, strehimore me njerëzve me nevojë veçanta psiqike për shkak konsumimit të alkoolit dhe ju garantoj mbylljen e gjysmën e burgjeve. Për shkak se thot shumica dërmuese që një më burgë kanë kryu krime përshka alkoholit, ose gjyrave narkotike. Shumica e të smurve përshka alkoholit, është dhe shumica e të strëhuarve me probleme,
thot kanë ardhur për shkak konsumimit të pakontrolluar të alkoolit. Gjithashtu tregua që një banor i Egjiptit thot e ka hapur një dyqan edhe zakonisht shërbente alkool, qase ia merrte mendja që nuk ka mundësi biznesi i tij me jetë pa alkool. Edhe biznesi i tij do thot filloi me urrit vazhdimisht. Edhe derisa ky njeri do thot arriti me politikën e tij, me alkool, me verë, me i thith gjitha pasuritë e njerëzve. Sa që ishbo, do thot me njëri me shumë pasuri. Dhe normalisht edhe është ishte ndjenja që me i galtit edhe pasurit e fshatit, tokat e tyre përmes alkoolit, se njerëzit u bën të varur për alkoolit. Gjithashtu, do thot, tregtia që ata bënin i servohi dhe i vinte të këtij dyqanit. Për të arsye, kjo tregon që ka mundësi me pas, do thot, përfitim material nga shitja e alkoolit, por dëmi që shkaktohet është gigant i madh, po edhe dënimi te Allahu Azza wa Jalla është më i madh se sa këto që njerëzit e paramendojnë. Andaj njerëzit shpesh rrohasin në shitore dyqan, do thotë ka vetëm një verë thjesht, do thotë që haram është, po aty duket e thjesht, vetëm 2 apo 3 ta mbaj se pa alkool zbon, ka konsumues. Është ndjenja e gjitha të pasurime e një llos për shkak dy shisheve me vjen Allahu na rujt. Për të arsye, njerëzit që ka sek Allahu Azza wa Jalla që ka përfitime materiale, njerëzit joshën nga kjo. Dhe kështu e ka Allahu Azza wa Jalla ka sek për shkak joshjes, pse ka përfitime, do thot, materiale, ka përfitime për persona të caktuar, përfitime nga biznesi, gjithashtu. Mirë po që ata pastaj e sjellin Allahu na rujt, do thot që thonë alkooli largon, do thot gjëra smundje, mund me ndihmon tretjen e ushqimit, jep gjallëri, largon mërzit e ndryshme, dhe ke këto gjëra, jënë të kota, dhe jënë të shëjtanit të malkuar, Allah në rujt, ka pas mundësi doken, dokush me konsumimin e saj, i ka ardhë spontanisht, për shemëll, ka shenë i dopta dhe përdurimi i ti, ndoshta, qëtë të populli, sukur se pijet e zakonshme, apo pijet energjike, ka pas mundësi me ndodhë, për shemëll, do thotë që është forcu pak, edhe me njëherë, e ka përhap të njerëzit dhe njerëzit ka mendu që për një me alkoholi forcon doptin, jebë gjallëri, jallën e rujt, që këto gjira janë lajke dhe kurthe dhe gjira të hithra të shetonit të malkuar. Dhe normalisht, dëmët janë matë më vasë sa të bitë. Kuptohet edhe El Mejsir, Bijozi, Loret e Fatit, kanë dëmë të rëshanike, si në shoqëri, si dhe thotë aspektin fetar, aspektin material, të cilat dëmë njerëzit, subhanallah, i din me gjithat, megjithatë për shkak intereseve të personave të caktuar, individëve, jo ngjenge njerëzit me mbajt, do thotë vendet gjallë të lojrave të fatit vetëm me fitu vetë edhe me shkatu dhe me degradu shoqërinë. Prej tyre është, do thotë, humbja kohës, jashta dëmëve fetare, pastaj fitimi i pandershëm, do thotë të bua 20 vjetë dhe vetëm njëri për tyre e fiton gjithë atë pasuri që është të bua. Përtasia, fillon me kriju përtasi. Gjithashtu, fillon me operha papunësia, nga se njerëzit që jënë varur prej lorave të fatit, e kam problem pastaj me i përvjel kraht edhe me fitu, se jënë mundu dhe jënë mësu Allah në rujt, me fitu pasurin vetëm në format e tila. Gjithashtu, lorat e fatit jo që të largojnë nga qështet e fes, po edhe nga qështet e dunjas, dhe thotë largojnë nga një hurit fetare, largojnë nga dashurie ndaj familjes, ndaj fëmijëve, njëri u bëhet i varur, edhe normalisht sa herë që diçka sprovohet me fitu, lakmon edhe me shtu, ose lakmon me lujt prap, me kompenzu të kalumën, e ndoshta thellohet dhe zgjytet edhe më tej. Vjen puna, s'ka me i ble buk familjes, ushim, vjen puna drejt tek ndarja divorci, vjen drejt tek rrahja e gruas, e fëmijëve, shkatrimi i shtëpisë, familjes, shkurtë që falimenton njeriu Allahin e rujt, ose do thotë nga një herë autoritetet shtetërore e ndalojnë këtë çështje kur e shef që ka skaluar situata, ndoshta edhe shteti merr masa dhe për shkak varësisë ekstreme që ky njeri është adaptuar me këtë sistem, me këtë haram, është një me dhonë rishfet autoriteteve që me lojnë me u dëfry edhe me lujtën, do thotë, apo me zhvillu këtë aktivitet Allah në rujt. Edhe aja që ka ma kjeqë, shpesher ku vinë gjithë këto gjera, mi lidhen, tubohen,
Ka njerëz që vetë vritin për shkak se kanë humbur shumë pasuri, tokë, kanë humbur pa familje, edhe pse do thotë ka ndoshta një pikë pakic prej tyre, të cilët joshën me fitore të vogla, edhe pse shumica e tyre do thotë humbin. Por interesant është, një ka fituar për 100 mijë, e gjithë fokusi i 100 mijë është te çaj nishi, ai që ka fituar edhe mos u fitojnë. Andaj kjo është do thotë mendje lehtësi dhe normalisht njeriu duhet patjetër me u largu për shkak se është një gjë e cila e prish familjen dhe e prish të cilat të gjitha çështjet thotë në shoqëri. Për ta arsye shanset për fitim janë ekstrem pakta, sidomos ku ne sot çështjet elektronike e kanë bënë ashta se sa çu shtet me fitu, ato vetëm janë kurdis dhe mjafton këta me u hedh në këtë errësirë dhe me rënë të dhe mos më marr vesh që janë duke lëshu parë kat Allahi na rujt. Gjithashtu treguat një tregim që një do të baba ka po e fqeve vladi vetë është i dhënë pas bigjozit, edhe normalisht rrinte me burra dhe me njerës të cilat e praktikonin këtë punë. Edhe kur të njeri, do thot, i erdhi ndjekja këty personit që e po birin e vetë, kjo është e pasanik po e kishe një breng, që këtë pasuri që une po du me lunë të rëshëgimi një djallë e kom, friksuna që kjo do të gjoshët me këtë pasuri edhe do të luje bigjoz. Edhe normalisht, vazhdimisht ky i bënte presion e vladit vet, sidomos kur i arsmuja dhe po që do thotë është ka fundi dhe e po më që nuk shpresohet më u çun kom. I tha djali jam afrohu se baba du me vdek. Edhe të turno bab thot po du me të alon një porosi. Nëse dëshiron me lujt kumar, bigjos, duhet të kërkosh të gjesh kumargjir më të vjetë në vend dhe të luash me të. Pas kësa i kërkjese, baba dhe thotë qëllimin e patë mirë, fillim, po tash e ka po që bidin së më mundë me ndonë, Allah në rujt, edhe thotë me pyton. Edhe pas tyre fjallëve, dhe thotë kërkoj të apyste për kumargjimë më të vjetën në qytet. Edhe normalisht e gjeti. A ishtë një plak i cili ishte në prak vdekjes, dhe kuptuat që në fityrën e këti plakut, le që shihej, pleqëria ati, por edhe depresioni, dhe thotë ekstrem, unë bja shpresës tyje, dhe thotë ju afrua, për këti personi, dhe thotë, kura po këtë person këtë gjendje, nuk e pyti fare, vetëm e vizitoj dhe takoj. Ky djalë, kura bitisi, kura kryu takimin me këtë kumargjimë më të vjetër, duke shku rrugës, e kuptoj që pse baba ka dërgu të kumargju i vjetër. Djali e kuptoj që baba dëshënën mi adhon një mesajsh, por e ka kuptu baba që ky djalë është thellu në kumar, bigjozë, andaj fjala nuk kryjnë vend, nuk kryjnë rol, baba thëtë shko të kumargju maj vjetër. Dhe kur e pa kjo gjall, dhe thotë se qëfar ka ndohë me këtë kumargju maj vjetër, i leckosur, fukara, i shkret, nga pasuria gjigante, kameti, dhe thotë kërkun heq, e pa depresionin dhe dëshprimin fëthyrën e ti, tha që dhe thotë s'ka levoj baba mu me më thonë, mësë luj kumar nga se nuk do të luj kumar të ashtetutje. Pra argument, logik, e ka po me syt e vet njeriu që është zhytë në kumar në bëgjas edhe njeriu që ka dështu Allah në rujt dhe djali dhe thot u këthyje të kështepia e ti e felëndroj babon e ti dhe pasaj baba i vdic dhe ky djali thot u bose be baba dhe thot pa fjal vetëm më ndërgoj me shiku kumar gjimet vjetër dhe u bosh ka kjo vizit e jemi që une një herë për gjithmonë kur mos të prek dora ime, gisht jem në kumar bëgjoz, kur këmba ime nuk do të shkel më në këto vendet të ndyta dhe të fliçta, pra u bo sebep që baba me argument logik me më dëshmu që kjo pasuri që pëtalo do thot nuk u fitu let, nuk u fitu këtë form, nëse do me ndje këtë rrug e ke mundësin se kom pasurit ma dhe masteje pëtalo, por shikoj e se ku është përfundimi i kumargjive dhe i bëgjozgjive Allah i në rujt. Andaj, njerëzit lujnë kumar për shkak se ka përfitimet vogla edhe pse ka dëma më të mëdha. Përfitimet personale do thotë janë të pjesërishme, herë fiton, herë humb. Dikujt i duket argëtim Allahin e rujt, vjen pasuria pa mund, pa djersë në personit që do thotë vetëm trus, digma dhe lun. Dhe normalisht jepet një knaci nëse mund të themi Allahin e rujt, momentale kur ai e fiton këtë pasuri dhe kuptohet për para ka qenë të kalumë, më kanë thonë e lmoja, dhe thotë, në kone i njërancës, për mundëzit, kumargjit me fitu, që ka bëjshin,
ai ku margjuhi vjetër i thonte, vendos bast, që nëse fitoj sot në bigjoz në kumar, ku me ndimu fukarove. Edhe u sëpërvu dhe kush pëjtëve me fitu. Edhe normalisht këta njerës dhe thotë, nëse fitonin në kumar, në bigjoz, e blenin një deve, e prenin deven, edhe i aservonit të varfrëve, edhe thurnin të varfrit të gjorët, lavdrime për ta, edhe ata nxiteshin me lut prap komat se helbet për shkak të fukarave dhe dova të tyre mos po fitojnë. Andaj kjo traditë ka qenë e gabuar, po sot njerëzit nuk e mendojnë këtë çështje se ndjenja për nevojtarët ka humb me halal, zor me ndihmë dikënd, me njerëz e shka mbetet me haram. Andaj këto ishin tre ligjërata, disa meditime, shkoqitje mësime nga ajeti i surës El Bakara, po pjesa ajetit i salune ka në khamën uajnë në mejsir, kul fima, ithmën kabir, o manafi u lin nas, o ithmën huma akbaru min nafihima, të pjusin të për alkoholin, bijozin, thuaj, ithmën kabir, në to ka gjënohe, të mëdhaja, dhe jena problemi ka të mëdhaja, po ka dhe dobi materiale, mirë po dëmë e tyro është, shurma ma sëso, dobija. Allahu në mësof me kuptu drejt libën e Allahu të zëgjel, Allahu i largohë fëto gjënohe nga mesi muslimanëve, Allahu i rujt muslimarët nga këto gjënohe, ata që jënë sëpërru me konsumimin e alkoholit, edhe ata që jënë sëpërru me lojët e fatit, bëgjozit, bastoreve, kumarit edhe kështu më radhë, o Zotë jonë largohi, udhëzoj edhe ruaj nga shkatrimit dhe devimi. Aje di mësë miri, të në takimin arshëm, i ulonën kujtesin e Allahu të zëgjel, o alhamdulillahi rabbil alamin.